Pausë qatër për marrë me laf. E para njerë kur kemi njës, kemi paraqitur 4 pika si shtua kryesore të programit televizis. Një, depolitizimi administratës zgjedhore, që do të thot administrimi zgjedhjeve i hiqet partive politike dhe i kalon profesioneve të lira, ose bëhet ai që quhet votim elektronik me printim, siç e kanë shtetet e bashkuara, dhe kjo e vret debatin, jo e numëroj, jo se numëroj, jo i vuri shenjë fletës, jo si vuri shenjë fletës. Jo nxori fletën nga jashtë qendrës votimit, jo nuk e nxori. Iku. E dyta, ligji për referendumet, sepse është fakt sot në Shqipëri që çdo pushtet që ka ardhur në një mënyrë ose në një tjetër, pak më shumë apo pak më pak, ka marrë vendime të cilat janë kontestuar nga popullsia, por që në vetvete kanë qenë të ligjshme, e përpasoi janë aplikuar. Ka shumë raste kur vendimet janë të ligjshme, por janë të padrejta. Që do të thotë, nëse ti vendos me KKT që lulishtën pas teatrit të operas ta bësh ku, ajo është e ligjshme, se ligji ja lejon mundësinë KKT-s që një lulishtë ta kthejë në truo. Por është e pamoralshme dhe pa drejt për qytetarët. Po të shkosh në gjykatë nuk e ndal dot, se gjyqtari i subjektit ligjit thotë zotëria e ka marrë në përputhje me ligjin. Por është e drejtë? Jo. Atëherë si veprohet? Nëse do të kishim një ligj për referendumet lokale dhe kombëtare, qytetarët për vendimarrje të tilla vendosin veton përmes votës dhe i rrëzojnë vendimet qoftë të qeverisë qoftë të parlamentit. Demokraci direkte. Pra, aplikohet demokracia drejt për drejt. E treta është hapja e sistemit. Sot kemi një sistem të ndarë në 12 zona, ku vota fragmentarizohet, e ku ti shkon në qarkun e kuksit, ku dalin 3 deputet, edhe një individ, apo 10.000 individ që votojnë për kundër pushtetit, por nuk votojnë asnjë partit madhe opozitare, po votojnë një subjekt të ri, nuk përkthehen në mandat, ndërkohë në Vlorë, me 8.500 vota, del deputeti, që do të thot 10.000 votat e atyre që kanë votuar kundër në Kukës, digjen i shkojnë partisë në pushtet. Që do të thot ti ke votuar kundër partisë në pushtet, por vota jote në fund numërohet në favor të partisë në pushtet. Kjo është e padrejtë. Devomi i mirë zakonisht. Po, pra ti voton kundër në fund numërohesh pro. Iku dhe kjo. E fundit është e drejta e votës së diasporës, sepse ne mendojmë që jemi vendi nga vendet e vetme në rajon që nuk ja njeh këtë mundësi. Diasporës, dhe ne mendojmë që diaspora është më e pandikushme, më e pashantazhueshme dhe më e pableshme se sa pjesa e popullsisë që ndodhet këtu, e cila kërcënohet me vendin e punës, me kempin, me pensionin, me tatimet që shkojnë aty, me të fortët që dhunojnë dhe i marrin kartën e identitetit, me ata që blejnë para, blejnë zgjedhjet dhe votat me paratë e vjetura të pushtetit, e me radhë, e me radhë. Tani, këto janë 4 pikat. Për këto ne kemi nisë një tur të madh brenda vendit dhe në diasporë. Dhe kemi quar dy projekt ligje. Pra tham do qëmë dhe projekt ligje. Një e quam në 10-or, në 15-or për votën e diasporës, dhe një e quam në mes të janarit për hapjen e sistemit. Duke qënë se nuk po procedohet nga Komisioni Reformës Zgjedhore, i cili mbaroi dje, për zgjidhjen e këtyre dhe adresimin e këtyre problemeve që lidhen me demokratizimin e vendit, ne tashmë do ta çojmë një hap më tej, pra sa hapësira na lë kushtetuta dhe kuadri jon ligjor. Neni 81 i kushtetutës pika 1 thotë që 20.000 zgjedhës mundet të çojnë në parlament drejt për drejt iniciativa ligjore. Që do të thotë, kemi nisur të mbledhin 20.000 firma. 20.000 zgjedhës që çojnë iniciativën ligjore. Projekt ligj. Po. Çfarë prodhon kjo? Domethënë, çfarë mundësish ka që kjo pastaj të materializohet në produktin e duhur? Projekt ligji jon lidhet me hapjen e sistemit. Po. Pra proporcional kombëtar me lista të hapura dhe e dyta, ky është si modeli i Kosovës praktikisht. Dhe dyta me votën e diasporës. Okej, Adriatik, sa fuqi keni ju të imponoheni, si thuash, kësaj majorance apo sistemit, në mënyrë që sistemi pastaj t'i binde dhe t'i nështrohet, apo t'ju jap, t'ju dhuroj, t'ju fal, apo të përftoni produktin që po kërkoni? Ne jemi subjektet e ligjit të gjithë në këtë republikë. Normalisht kështu duhet jetë. Tani, neni 81.1 kushtetutës përcakton qartë që 20.000 zgjedhës mund të propozojnë iniciativa ligjore në parlament, që do të thotë projekt ligje. Ne kemi marrë një projekt ligj që ka inkuadruar bashkë për ndryshimin e kodit zgjedhor dhe votën e diasporës dhe hapjen e sistemit dhe kemi dalë të kërkojmë 20.000 firma qytetarësh për ta çuar këtë si iniciativë qytetare. Si po e zënë deri tani? Po e cënë shumë mirë, ka një ritëm vetëm në Tiranë rrëth 500 qytetarë në ditë po e në shkruajnë, me 2-3 pika që ne kemi hapur,
dhe po hapemi dhe në rrethe, sot është hapur pika e parë në Berat, do hapet në Fier, Durrës e Meran. Sa do zgjas Adriatik, sa deri sa është afati i kësaj, në mënyrë që të bëhet pastaj iniciativë ligjore? Ne mendojmë që brenda 15 dhe 20 ditve do t'i arrim të mbledhim 20.000 firmat. Nuk është një proces i lehtë. Keni parasysh që për të hapur një parti politike në Shqipëri, nonsenset e Shqipërisë, duhen 3.000 firma. Për të mundësuar qytetari që të propozojë një projekt ligj, duhen 20.000, dhe këto 20.000 jo thjesht firma, po duhet jenë dhe të fotokopjuara kartat dhe pashaportat, dhe duhet jenë dhe të firmosura, që do të thot, aktivisti bredh me fotokopje në kra, e kuptoni sa e vështirësh, dhe gjësh 20.000 njërës të cilve u merë dhe kartën identitetit firmosur me fotokopje në kra. Shkuam i dorëzuam këto, Adriatik. Çfarë do të, si do të imponoheni ju sistemit? Atëherë. A ka mekanizma ligjor për t'ju imponuar sistemit? Po, në bazë të ligjit për iniciativat ligjvënëse në Republikën e Shqipërisë, parashikohet që pas i dorëzohen firmat, kuvendi ka detyrimin të marrë në shqyrtim projekt propozimi. Projekt ligjit. E ka detyrimin dhe merë në shqyrtim. E merë në shqyrtim. Kuvendi mund vendosë ta pranoj, ose ta rëzoj, ose të bëjë ndryshime. Mbi këtë projekt. Tani, ne në dorë kemi ato hapësira që kushtetuta na lejon. Kemi në dorë të organizohemi, kemi në dorë të mbledhim, kemi në dorë të çojmë, po kini një gjë parasysh. Asnjë nga palët aktuale në debatin publik nuk shprehet kundër. Po i ke vënë. Një pjesë e madhe shprehen pro, ndërkohë këta që janë dy partitë e mëdha historike deri tani, nuk shprehen kundër. Thjesht e hedhin topin sa nga njëri nga tjetri, jo ne dakord jemi thonë. Absolutisht. Ashtu. Tani edhe po e zvarisim me procedura, ajo që duam të bëjmë ne është t'u alëm topi në derë, t'u themi urdhëro tani voto, po ose jo. Pra, kur ne t'a qojmë, a i nuk e shmang do të me procedur të thotë, po jo, ne jemi po së shky tjetri. Kur t'ja qojmë ne në kuvënd, si deputetet e PS-s, si deputetet e Rithemelimit, si deputetet e LSI-s, si deputetet e Partisë Demokratike Zyrtare, do jenë të detyruar të votojnë po ose jo. Kjo është gjëja e mirë e kësaj gjëje, sepse do t'i nxjerrë lakuriq të e vërteta të gjithë ata që janë në parlament, cili do renditen o me pengmarrësit o me hapjen e sistemit. Adriatik, pse mendon se këto 4 pika do ta zhbllokojnë sistemin? Po sepse është shumë e thjeshtë, sepse e para, ligji për referendumet do të na krijonte ne mundësinë si shoqëri që pavarësisht kë kemi në pushtet, që mund të rastisht jetë gjeni, po mund të rastisht jetë edhe harbut, mund të jetë edhe hajdut, mund të jetë çfarë duash ti. Qytetari ta ketë fishekun e fundit në dorë vetë për vendimarrje, që do të thotë qeverit që marrin vendime haptazit pa drejta, apo bashkit që marrin vendime haptazit pa drejta, kanë në fund shacin për të përballë me një referendum i cili mund t'i rrëzoj, dhe rrëzimi i vendimeve me referendum është mocion mosbesimi. Qeveria duhet shkojnë zgjedhjet parakoshme pastaj. Dhe këtë, se më tha një miku im, e ka Austria, tha, po se aplikoni, thash, sepse qeverit atje bëjnë shumë kujdes të mos marrin vendime haptazit pa drejta, se qytetari i rrëzon pastaj. Kjo, mendoj, është qelësi për të demokratizuar shoqërinë shqiptare, sepse kjo i jep qytetarve një tek fishek të cilin e shkrep në momentet më kritike të situatës. Një pemre sobrante. Ashtu, kthen demokracinë drejt për drejt. Ndërko, hapja e sistemit, pra e garës, e sistemit elektoral, bën që njerëz të cilët nuk mbledhin dot vota as që sa i ndrit vokësh i mbledh në kafet, mos shkojnë më në parlament. Në rregull, ke deputet me nga 300 vota sot. Çfarë vuneti popullor përfaqëson ai me 300 vota? Ma thua do ti mua? Ndërkohë shkon aty, bëhet dhe ministër. Dhe hapja e listave dhe sistemit proporcional kombëtar do ta vrasë servilizmin politik. Pse? Se mund të jesh sa të duash pasaj servili kryetarit, mund të çojë të parin kryetarin në listë. Ti nuk e ka. Po qytetari nuk të voton dhe ti se mban dot vendin e parë dhe zbret në fund. Dhe kjo bën që deputeti ta kthej kokën nga qytetari dhe jo nga kryetari. Dakor, po dhe, sa kohat listë miraton në kryetari i partisë? Atëherë, kjo bën, është e vërtet, nuk e miraton kryetari, kjo varet nga parti të ndryshme, ka, se ligji themelor i një partie është statuti. Pa. Ka parti që ja lën kryetarit, ka parti që ja lën këshillit kombëtar, ka parti që ja lën kryesisë, varet. E rëndësishme është që hapja e sistemit bën që edhe nëse një parti e madhe do të vazhdojë të ta mbajë të mbyllur, se ashtu duan të rinë ata, fusin njerëz jo cilësor në lista, të paktën rivalët shpendi.
del dhe bën një listë qytetare dhe thot, unë marë 120 emrat më të minë Shqipëri dhe të sfidoj. Dhe kjo bën që të 120 mirë të vinë dhe shpendi. Pse? Se nuk zihen më, jo po unë jam i pari, ti e i dyti, jo po dal, jo po s'dal. Ti i thua, ore hajdeni se do rri unë 120. Sa ke bën? Sa bën dhe shmeritokratin? Ore hajdeni me Adriatikun se do rri Adriatiku 120 në listë. Dhe ti i pari, në fund, Adriatiku nga 140 mund dali 7, ti nga i pari mund vesh i 3 ose i 13. Këte ndaj i qytetarët, ndaj këto janë instrumenta që realisht e demokratizojnë vendin.